Rikthehemi përsëri në studio të dashur miq, ora shënon në këto momente 8:33 minuta, absolutisht na duhet të merremi edhe me aktualitetin, do të jemi jashtëzakonisht shumë serioz me të ftuarin e radhës, duke trajtuar dhe duke diskutuar së bashku me të çfarë po ndodh me politikën shqiptare, çfarë po ndodh sidomos me politikën shqiptare, duke parë në një kënd pak më të gjerë, pra në marrëdhënie që do ketë me Europën dhe jo vetëm. Do të flasim pak për samitin e Brukselit, ku duket se Aleksandar Vučić dhe nga ana tjetër kryeministri i Shqipërisë kanë kërcënuar në një farë forme se do të bojkotonin pikërisht këtë samit, e më pas ditë e ndjeshme kanë konfirmuar se do të marrin pjesë jo për të diskutuar për ngjecjen e negociatave, si ka thënë kryeministri, por për të diskutuar për Open Balkan. Për të folur për këtë temë edhe për të ndalur konkretisht në fakt në këtë nismë që ka nisur, po flasim për Open Balkan konkretisht, do të kemi të ftuar në përmjet Skype-it zotin Kastriot Islami, ish ministër i jashtëm. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në program. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni me ne në këtë mëngjes për të folur ndoshta edhe për të marrë një opinion se si shikoni këto qëndrime për cilat ne po diskutojmë edhe që po i diskuton në fakt e gjithë media. Po, me kënaqësi të madhe dhe ju uroj që merren me një temë kaq të rëndësishme si çështja e integrimit, e cila ka filluar që në vitin 90 kur të gjithë të rinj sidomos, por edhe jo vetëm, thëristin në protestat e tyre e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Do më thënë, ka një ndjesi shqiptare që Shqipëria është, ashtu si që përsaktoni në rilindasit, është orientuar, ka një vokacion perëndimor, pa mërësi se historia e saj ka qenë me ullje ngritje edhe me orientime nga lindja. Që që tani jemi në një fazë ku përplasen, do më thënë, pikërisht vokacioni perëndimori qytetarëve me vokacionin lindor të drejtuosit të qeverisë ose të kësaj qeverie e cila rrin. Si fillim, përsa i përket negociatave drejt bashkimit evropian, i shihni si të drejta qëndrimet e vendeve të bashkimit evropian lidhje me mosçeljen e negociatave me Shqipërinë? Shiko, kam një qëndrim të ndryshëm nga ajo që flitet dhe në media, që flet sidomos zoti Rama e tjerë e tjerë. Un jam 100% i mendimit dhe kam opinioni që Shqipëria nuk i ka kryer detyrat bile i ka shkatruar të gjitha standardet drejt antarësimit apo drejt hapjes negociatave me Bashkimin Evropian, si që janë korupcioni, si që shkrimi, autokracia, prekja e demokracisë, prekja e zgjedhjeve, vjedhja e votës, kërcënimi votuzve, pastrimi parave, të mënë janë pa fund një sërë parametrash të cilat nga 2013 me ardhjën e Ramos në krye janë përkeqësuar. Por, jam i mendimit që Shqipëria duhet të hapë negociatet me Bashkimin Evropian. Duhet të një qikë si paradoksale, pse? Sepse mendoj që është e vetë në mënyrë për të futur në darë të qeverit të keqe dhe për të shtënguar fort që ajo të realizoj pikërisht ato detyra. Se ka një munges të qartë vullneti nga ana qeveris, pra nuk është se ka një përpjekje për të realizuar gjitha këta. Vjere kanabisit nuk është qështje që do apo zdo. Ata donin të mbillin kanabisin, po të luftonin ta gjë tjetër që të mos mbillin kanabisi. Pra, qëndrimi im është ky. Po, duke u këthyër, sepse ju përmëndët qëndrime lindore, letë themi të vëndit tona, apo një loj ansimin drejt lindjes, pëse e shihni Open Balkan të tjilë? Sepse nuk është se e shikoj unë. Ministri jashtëm Rus, Sergej Lavrov, me një sinceritet ekstrem, tha para disa ditës që kjo është një nisë më serbe me mbështetje ruse. Pra, kjo është e qartë, do më thënë, u vërtetua në sytë e të gjithë shqiptarëve, apo që kanë thënë të gjithë ata që e kundërshtojnë Open Balkan. Pra, kjo është një nismë serbe, pra, po të shikojmë e vëmëndje, Open Balkan nuk është gjithë tjetër, veç se ish Jugoslavia minus Slovenin, minus Kroacin, plus Shqiprin. Dhe Serbia do të bëhet strumbullari i një ish Jugoslavis për të bërë një Serbi të madhe në realitet, sepse Jugoslavia nuk mund të thetë nëse dy vënde janë bërë antare të BE, si që është Slovenia dhe Kroacia dhe të NATO-s. Shqipria është antare e NATO-s dhe nuk e fusin do të në këtë, pamërsi se kanë marë peng kuretarin e qeverisë shqiptare. Kosova po kështu nuk pranon të futet, po kështu edhe Bosnia e Hercegovina s'ka pranuar të futet edhe kanë bërë një amalgam dhe në mënyrë
mënyrë të veçantë është fati i madh shumë që Gjermania është kundër kësaj nisme, sepse me elegancë ata kanë thënë që është procesi i Berlinit ai që është komplementar i integrimit të këtyre vendeve të Ballkanit Perëndimor në BE dhe nuk është Open Balkan. Pra, ti bëjmë shkurt. Vetë përfaqësuesi më i madh, më i dashur, vllai i madh i Serbisë ka thënë që kjo është një nisme serbe me mbështetje ruse. Pastaj dolën në këshilltarët e Ramës, një këshilltar. Çfarë personohet Shqipëria atëherë nga kjo situatë? Kjo nuk është nisme, domethënë ne Shqipëria, shqiptarët janë shprehur që ne duam të shkojmë në Bruxelles. Kurse kjo nisme ne na çon në Beograd. Duhet na çuar në Beograd dhe dal nga dal na tërheqë dhe nga lindja, nga Rusia. E tham vetë ata, nuk është edhe ja tham ne. Ne e kemi thënë, por ne nuk na besonte edhe populli, edhe aleatët, edhe gjithë tjerët nuk na besonin, përveç Gjermanisë kishte problemin e saj dhe kishte bërë një analizë shumë të thellë të kësaj gjëje dhe ishte kundër kësaj. Të gjithë tjerët thonin që jo, shiko se nduket se keni konspiracion, nuk është e vërtetë, kjo është për të mirë etj. Pra, në planin politik dhe moral, kjo nuk është një nisme për të mirën e shqiptarisë. Kjo është një nisme me qendër në Beograd dhe me mbështetje nga Moskva. Kjo duhet ta di. Zoti Islami, un lexoj një thjeshtësi dhe një realitet në fjalët tuaja dhe doja t'ju bëja një pyetje si qytetar në këtë rast dhe si një njeri shumë i informuar. Cili është interesi atëre që ka Zoti Rama për ta çuar shtetin e tij, pra përfaqësinë e tij drejt një orientimi lindor dhe jo europian dhe jo perëndimor në këtë rast? Mirë. Tani Rama gjithë historia e Ramës në këtë histori është histori e karrikës së tij për qëndruar sa më gjatë në pushtet. Ktu ka edhe një paradoks tjetër që ti që je djalë i ri dhe përfaqëson me pyetjen e ty e qytetarit, unë bëj një pyetje ty, ma shpjego ti mua, si shpjegohet që Alex Sorosi ka qenë prezent në të gjitha takimet që janë bërë për Ballkanin e Hapur, në të gjitha pa përjashtim. Ma shpjego ti mua, si ka mundësi Sorosi që është anti me prezencën e të birit, po, ka qenë disa me prezencën e të birit. Ore, po çfarë është i biri, më çfarë përfaqëson i biri, mos është i deleguar i Departamentit të Shtetit, mos është i deleguar i Presidentit të Amerikës, ka ndonjë mandat i biri? Jo. Pse më shkondi i biri, si ka me baba jot, pse më shkondi i biri babaj të qëndrosh atje, edhe ti monitorosh, ti vesh në rjesht gjithë kryeministrat dhe të hash dhe drega të arga me atë. Pse? S'ke as i mandat, a, gjë tjetër, po të më lidhe i Departamenti Shtetit dhe thore, Alex Soros, përcaktohet i deleguari i Departamentit në Shtetit për Open Balkan, është gjë tjetër. Pra nuk ka as një loj mandati, nuk ka as një loj letre, nuk ka as një loj gjoja, s'ke shpjegondi këtë gjë. Pra kjo duhet të shqetësoj shqiptarë dhe atë që më bëre të pyeti qytetarin shqiptarë. Ora, çfarë po ndodh këtu në Shqipërinë? Shqipëria është një vend që kërkon vetë shqiptarët duan dinjitet dhe sovranitet. Do të thonë, atë që kanë në mendje, duan, janë me vokacion perëndimor, duan të shkojnë në Bruksel. Kaq e thjeshtë është për shqiptarët. Problemi është që Rama nuk do të çojë. Pse? Sepse do të rri sa më gjatë në pushtet. Dhe nuk është më. Po, sa e kërcënon kjo situatë? Le të themi, marrëdhënien fantastike që Shqipëria ka patur me Kosovën, si ndikon Open Balkan, le të themi, në Kosovë? Jo, Shqipëria dhe Shqiptaria, që janë dhe Kosova, por jo vetëm, janë dhe pjesa tjetër e shqiptarëve. Diaspora, po. Jo diaspora, është në rrethinat, do të thonë, e shqiptarës, trevat shqiptare që i quajmë ne. Trevat shqipfolse, po. Shqipfolse, që diaspora janë ata që janë në Gjermani, në Greqi, etj. E keni fjallën për vëndet në cilat ne rrethojmi praktikisht. Pra, në trevat shqiptare, le ta themi. Në trevat që banojnë shqiptarë, të cilët janë sigurisht se cili në vëndin e tyre dhe kanë agendën e tyre, ne nuk mund themi, hajde bashkojmë në shqiptare se kemi agendën tonë, se cili vënd, shumë shqiptarët e Maqedonisë do integrojnë bashkë me Maqedoninë, shqiptarët e Malizi bashkë me Malizi. Por, e kur vjen puna interesave, në qofë se ka një interes serbë, për të bërë një Serbi të madhe mbi bazën e ish Jugosllavisë, sigurisht që këtu preken interesat e shqiptarëve, sepse edhe shqiptarët e Shqipërisë, edhe shqiptarët e Maqedonisë, edhe shqiptarët e Malitzisë, edhe shqiptarët kudo që janë, duan të shkojnë në Bruksel, nuk duan të shkojnë në Beograd, se ishin me Beogradin. Nuk duan të shkojnë në Beograd, nuk duan të shkojnë nga Beogradi ti tërheqi Beogradin. Kështu që praktikisht kjo prek dhe interesat e gjithë shqiptarëve në rajon. Ka edhe një element tjetër që nëse do ta diskutonin. Serbia tani ka prej kohësh që i subvencionon prodhimet e saj bujqësore dhe agroindustriale dhe gjithë agrobujqësore. Pra, i ka paguar, të themi, 1 kg djath në Serbi,
në vend se të kushtoj 10 euro, kushton 4 euro, sepse 6 euro ja ka dhënë shteti. Kurse në Shqipëri nuk është bërë kjo gjë, për shkak të korrupsionit, për shkak se Edi Rama do të rinë në pushtet. Dhe nëse do hapet tregu sot, do bëhet Open Balkan, po kjo është pjesa ekonomike, nuk po flas për pjesën politike. Politike, edhe sikur kjo të ishte... Pra do të jemi të pushtuar nga mallrat serb. Shqipëria do të ishte totalisht një supermerkato serbe. Pra edhe një herë tjetër. Mos nga darojmë, pjesa e parë është politike, edhe si kur t'i kishim, do më thënë, djathë njësoj, edhe ata dhe ne, edhe ne t'konkuronim, bilet përfitonim ne, shqiptarët nuk dhe pranonin, shkonin drejtë Serbisë edhe drejtë kësaj. Por, leta marim tani, si kur është elementi politik nuk është i rëndësishëm, të shkojmë të ekonomiku, të ekonomiku është që madrat serbe do t'a mbystin edhe Shqipërinë dhe Kosovën, sepse gjatë saj kohë nuk kanë pasur kohë këto 2-3 vëndet tona që të subvencionojnë prodhimet e tyre bujqësore, agrobujqësore dhe agroindustriale. Dhe gjithë tre, do më thënë, do hiqen barjera dhe do fitojnë ata që i kanë me çmime më të ulta. Kjo dihet. Këta fillojnë thonjë kështu që ne shesim patatën e kuksit. Po ti do shesës ca gjëra, ca patate, do vinë ca turizë, do argjojnë ca lekë, do kalojnë tranzit disa kamionë në serë, por në krahasim me madhrat që do vinë dhe tjere tjere, për shkak të subvencionimit që i kanë bërë këto shtete prodhimeve të tyre, këtu do mbyten me, këtu për shumë nuk do ketë më, këtu do ketë djath serb, do ketë mish serb, do ketë baj serb, e këshu me ratë, grur serb, buks, buka djet, që ta një me fjasi është puna e bukës, me kjenë se shqiptarët nuk prodhojnë shumë grur. Pra, praktikisht i bje që Serbia të jetë qëndra e ekonomike e rajonit dhe gjithë tjere dal nga dal të kthehen në periferi, nuk po them madje, do të thoja që edhe do varfërohen gjithmonë më shumë, sepse fshatari duke e parë që nuk e konkuron për shumë, ai nuk do t'i mbajë ato tre dele që ka dhe nuk do prodhoj më fare as qumësh, as djath, as gjiz, as gjë, dhe do e lejë, dhe këtu do ketë vetëm prodhim serb, as do jesh më djath, as Gjirokastra, as Zagoria, as gjë, sepse ai nuk ka më interes. Atë e mbyt konkurenca e atij që është subvencionuar. Kështu që praktikisht edhe në plan politik dhe në plan ekonomik, kjo është një çështje që e dëmton Shqipërinë, Shqiptarinë, Kosovën, Shqiptarët e Maqedoninë e tjere tjere. Por... Po nga ana vizionit, si shihet Shqipëria nga Europa, nëse deri para pak vitesh ne shiheshim me një sy të mirë, me një sy mundësor, pra që në na jepej mundësia për të atashuar në Bashkimin Europian, sot me këtë lidhje që ka Serbia me Rusin, duke parë se qëfar po bën Rusia aktualisht, si po shihet Shqipëria si një agregat i kësaj force, edhepse tërthorazi? Qo, ti, më falë që për ju drejtojmë me ti, kërkojnë djesë, ju me fjallë, bët një, letemi, ose pati defekt në atë analizën tuaj. Po. Mos kujtoni ju se Gjermanët, Francezët, Holandezët, Danezët janë budalaj dhe nuk e kuptojnë se qëfar përfajson kjo bëndë. Kjo është bëndi i fundit në Europë, është bëndi më i varpër, është e vërteta për jo. Kjo është një e vërtet që duam ne në parametrat që dhe për të futur në Bashkimin Europian elementi i ekonomike shumë i rëndësishëm, sepse do shtrojt problemi kush dhe të mbajnë në kuris këtë vënd. Nuk mundet shqiptarët të hanë dhe të pinë edhe plerat të ja pastroj NATO, BE-ja e këshume ratë. Pra, duhet jetë një vënd funksional. E dyta, kjo është një vënd i korruptuar. Lexoni raportin e Departamentit Amerikan të shtetit të fundit, që qatë fletë për korupcionin, është vëndi më i zi, më sterë, me korupcion në qeveri, me korupcion në administratë, me pastrim parash, me të gjitha të kia. Pra mos kujtoni ju, pambarësi se Edi Rama me lekët që i merë qytetarëve shqiptarë nga droga e kshumerat, paguante të Mogherinin apo diku shtjetër dhe mbure që raporti për Shqipërinë është i shkëlqyer dhe BE-ja do. Edhe opozita ka kërkuar pambarësisht, gjitha këtyre ka kërkuar që, dhe unë kam qenë një nga ata që kam insistuar që ne të futemi në BE për ta futur në darë më të fort Edi Rama, po jo se Edi Rama e meriton, ose Shqipëria me Edi Rama në krye e meriton për të futur në BE. Nuk e meriton për të futur në BE, të jemi të sinqertë, sepse edhe 2-3 herë ka qenë Franca, ka qenë Gjermania, ka qenë Hollanda, ka qenë Denemarka, që i ka thënë, ne edhe e ka ngrisur në fytyrë raportin e Mogherinit. Madhir, nga informacionet brëndshme, thonë që e kanë edhe kritikuar Mogherinit, çfarë raporti pozitiv mund të shkruashti për Shqipërinë, për një vënd të korruptuar dhe të degeneruar dhe të inkriminuar dhe që nuk funksionon dhe ti na e sjellë ne që të bëhet antare BE-s dhe praktikisht kanë qenë këto vënde që nuk e kanë lejuar Shqipërinë. Pra, mendimi i tyre është i real, është i vërtet
pavarësisht se çfarë mendojmë ne që ata na duan të mirën, etj. Ata natyrisht për arsye politike tani për shkak të është bërë lufta në Ukrainë dhe tani ata janë të nxitur shumë nga lufta në Ukrainë ose nga faktorët e tretë që mundet të zënë boshllikun e BE-s apo NATO-s në rajon. Por e vërteta është që ata e dinë se cila është gjendja dhe kur vjen puna prandaj dhe hezitojnë. Mos kujtoni ju se ata nuk e dinë. Nuk, unë kam qenë ministri i jashtëm dhe kam takuar dhe më kanë thënë drejtorat të rëndësishëm, kastriot, mos kujtoni se na i hidhni ne. Ne i dim gjithçka se ku ju pikoni ju çatia, sepse edhe po se ditëm ne na i tregoni ju tjerët. Ka shumë shqiptar që shkoni ja tregojnë. Meqense, po, ju keni qenë edhe në pozicionin e ministrit të jashtëm. Dua ta ndale edhe tek një pyetje sepse dhe koha fluturon, tek një pyetje e rëndësishme. Kryeministri Rama ka artikuluar se do të kërkojë ndarjen nga procesi, si thuash, i antarësimit në Bashkimin Evropian, do të kërkojë ndarjen nga Maqedonia e Veriut. Ju si e gjikoni, është diçka pozitive për vendin tonë dhe ndoshta do të na jepte një mundësi për të ecur përpara apo do të ishte mirë që ne të vazhdonim krah për krah me Maqedoninë e Veriut? Se kujtojmë që Bullgaria ka vendosur veton në tryezën ndërqeveritare për të mos lejuar, le të themi, procesin për Maqedoninë e Veriut. Jo, këto të gjitha janë cicmiset e një dhjetë të zgjebosur që e mban bishtin përpjet. Edi Rama duhet të shkojë dhe të kërkojë falje, të thotë më falni, qeveria ime është e korruptuar dhe drejtëtej, por bashkë me opozitën dhe opozita beshoj i bashkë ngjitet, duam që Shqipërisë t'i hapë negociatat. Pra, pambarësisht se jemi keqe më keqë, pambarësisht se ne e dim se çfarë dini ju për ne, pambarësisht se e dim që ne, ju e dini që jeni me vendi i korruptuar, me 21 deputet të inkriminuar, me pastrim parash e këshu me radhë, pra, ne e dim që i dini ju, por ne duam që t'na hapë negociatat edhe të fillojmë. Tani, kjo që më bënë Rama, pra ndaj është pse të në po të digjoni me vëmëndje të gjithë përpajsusit e bashkimit e Europian dhe të komisionit e Europian të cilët Rama është munduar edhe në Tiranë dhe në Bruxelles të komplementoj me parat e pista të korupcionit. Të gjitha ta kanë thënë që çdo vënd ka agendë individuale, pra nuk futen në grupë Shqipëria me Maqedoninë bashkë, etjere. Dhe agenda individuale do thotë që detyrat e shtëpisë duhet i ketë bërë secili dhe domene do të analizohen, do korrigjohet fleta e provimit të Shqipërisë më vete nga fleta e Maqedonisë. Pavarësisht se ti mund të jesh në një grup që kanë, po të brenda grupit kanë shpejtësi të ndryshme. Natyrisht, meqense në Maqedoni ka dhe shqiptar, fillimisht rast tjetër ishim ne që e penguam Maqedoninë. Pse? Sepse ata menduan që t'jenë në një grupë dhe në qofë se do i hapet rrugat të dyjave, t'i hapet të dyjave. Tani, është Maqedonia që na blokon ne me këtë. Ndarja praktikisht është në agendën e tyre. Ata vetë thonë që çdo shtetë ka agendë, ka rrugën e vetë. Nuk ka lidhje njëra me tjetërë. Kjo që bënë Rama është teatrë, kuptonë, kjo është teatrë për të gënyër median, qytetarët, shqiptarët dhe për të më bërë ju mua këtë pyetje. Kjo është një teatr. Dihet që Shqipëria do të pranohet e veçantë, e vetme. Vendimi do jetë një copë letër që do jetë i vetëm për Shqipërinë, i ka plotësuar detyrat apo jo. Dhe ka shumë rëndësi që edhe qëndrimi i opozitës, e cila kërkon me insistim, pambarësisht se jemi në drejtim të gabuar, dhe natyrisht kjo e fundit që Rama po bën e ka larguar gjithmonë e më shumë, nuk është çështja me Maqedoninë që e ka larguar, është çështja e bashkimit me Serbinë që e ka larguar Shqipërinë gjithmonë e më shumë nga Bashkimi Evropian. Dje, domethënë ato teatrat që u bën dje që fillimisht tanë që do ta mendojmë nuk do shkojmë, pastaj thanë do shkojmë, po do flasim për Ballkan e hapur, ndërkohë që këtu ka ardhur kancelari dhe tha, nuk ka Ballkan të hapur. Tha, këtu ka vetëm proces Berlini etj. Pra, karshilloku që i bën kjo dhije zgjebosur duke ngritur bishtin në Bruxelles, kjo e ka përkeqësuar kryeshtin dhe meqense këta kujtojnë se janë të zgjuar dhe janë budallëj, domethënë të trash bile, domethënë shumë të trash, do të thoja, janë të trash, ndodhi ajo që ndodhi në Bullgari, ra qeveria dhe gjithçka në dorë mori parlamenti. Duke marr parlamenti, kjo e shtyn gjithmonë më shumë agjendën e diskutimit të çështjeve të Shqipërisë, Maqedonisë bashkë. Pra, dje ishte një lajm i keq që e prodhuan me budallikun e vet, me qendrimin e trash dhe naiv dhe banal të dy liderat. Zoti Islami, ndjes ju ndërpres fjalën, po fatkeqësisht televizioni e ka minutazhin e caktuar. Ishte vërtet një kënaqësi që diskutuam së bashku, ndjes edhe një herë që ndërpreva fjalën në mes. Respektoni minutazhin, vazhdoni, gjithë të mirat. Jeni shumë i respektuar. Faleminderit edhe një herë që ishit së bashku me ne.
Kalofshi mirë. Faleminderit për mendimet tuaja. Ishim me zotin Gastrot Islami, ish ministër i jashtëm i cili solli një këndvështrim të tij të sinqertë në lidhje me situatën se çfarë po ndodh sot me Shqipërinë dhe rrugën e saj drejt antarësimit në Bashkimin Evropian.